Graciano plasi bombën për Romeo në reagon Donald Veshaj. Në prajmin e ndjeshëm, Graciano bërë një deklarat papritur, teksa u shpreh se Romeo i ka shkruar dhe i ka kërkuar lidhje Eriolës gjatë kohës që ato kanë qenë jashtë shtëpisë. Kjo u mohua prej Eriolës dhe nga Romeo, Eriola u largua nga living dhe shpërtheu në lot. Një reagim ka ardhur nga Donaldi, i cili ka dy fjalë për ngjarjen e ndodhur. Kan maçoku në bark, i ka dalë maçoku, i ka ngrënë bluzën. Po ta shikoni gjysma e tyre e kanë bërë bluzën e grisur. Për të qëndruar dy ditë më shumë ose për të kapur finalen, se për fitore zbesoj, ka thënë ai ndër të tjera.